mos me nazë si lule zambak Ndalu pak e hit ma syri se kam zon marak Kur kalon ti rrugësime më përshëndet Mirë faljetës kaq gëzime jet dashnia vet Ky maraku i shkret Se s'ma djek zemrën e shkret Dashurin që kam për ty Nuk e ndroj për këta dy sy Ky maraku i shkret Se s'ma djek zemrën e shkret Dashurin që kam për ty Nuk e ndroj për këta dy sy Diçka ke në zemër ma thona ta sy Lule kemri lumi unë për ty Kur kalon ti rrugësime më përshëndet Mi faljetës kaq gëzime jet dashnia vet Ky maraku i shkret Se s'ma djek zemrën e qet Dashurin që kam për ty Nuk e ndroj për këta dy sy Ky maraku i shkret Se s'ma djek zemrën e shkret Dashurin që kam për ty Nuk e ndroj për këta dy sy Ka shku mendja o me u fejue E me marrë një ule qinake Ama nuk qinake në s'madonnana E m'kazani zi u marak Ama nuk qinake në s'madonnana Se m'kazani zi u marak Shuva kjo puna e verës Edhe deti dhe shkon në talas Ani mos ja prish që i fin beqarit Zemra e mbushu plot maras Ani mos ja prish që i fin beqarit Zemra e mbushu plot maras Leo Trim të lumë goja në kënaqe me kangën, ti që gjithmonë më kënaqë mu të je pike dop të imje, ti je të lau imi vogël, kështu që emisioni kushtohet të tovës, me njërë pytje në fillojmë qatë pëlqen dhe qa nuk pëlqen të tovë. Bigi shifet qatë pëlqen edhe qa nuk pëlqen, është shumë e vështirë se normal dë njerë ju plas edhe vetë diçka nuk pëlqen, e sidomos të tova, i mungojnë shumë gjana, po përsëri do e thëmë është vendlinja jonë, edhe ka dhe që kena shku prap kena që ti e mire keqe jonë, anë karan dhe hi se s'kimi gjybëjmë. Kështu që jena të knaqër, besoj me të tova, nuk për veti po, fundit është vendi im, bigu, ma me ndihem. Me qka i kishe ndru të tova? Me Kurxho. Me Kurxho nuk e je sigur? Definitivt. Mu me qka më kishe ndru? Ty me Kurxho, edhe ty. Jo, më kishe ndru me një, me mimoza. Dyjave, që tu me ndova, pra dhe vënova. Dyjave ju kam njek. A do të hash që tek në shku, këshkësh mimozës. Mimoza plas. Një putje për motrën time, për më të dashurën time, më të ëmblën dhe më të shtrejtën, shoqen time Mimoza, për ndryshe vllau Leo Trimit. Edhe Leo Trimin e kemi vllatë të përbashkët, për shpus të nderuar. Trimi, me qa po merresh momentalisht? Pigi, për momentin e kom cek edhe në për intervista tjera, mere me fakultet, po këndoj edhe në për mbramje, s'kam shumë hapësirë për me ba shumë gjana, po fundit jem bo muzikant dars, mash muzikant komercial, pak unë e ka klasike, asi jom përkushtu. E di përfundimin, po qëta është të për të arsye du.
Nuk do ta përmend X Factorin, megjithëse din se ke qenë, e kemi bo bosa, tempo, planifikon të marrësh pjesë në ndonjë festival të radhës. Kismeti, vetëm çka mund të them. Me kismet, me kismet, po. Po tani kena plane sende, po se sa do arrihen ajo është një pikpyetje e madhe, po dëshira është shumë e madhe dhe ti më din mua unë besoj se quhem si ashtu punëtor që kam qejf me punu. E tash ndodhe lëndore. Po pushimet. 3 jemi, kështu që kena kohë. A loç që në ka folën si dia u shkëroj gjali nanës. E në gjali. Leo, pushimet verore ke vendos ku ti bësh? Pushimet verore bigu i kaloj unë e kom qef Kroacin. Është një vend mali Loshin. Atje kam edhe familjar, po sinqerisht më pëlqen shumë si vend. Ti më din mu, unë jam tip serios, asi? Sidomos dhe njerë bigut kur ja bëj bose... Shkon nerva, ma plati tamta, ma plati... Kështu që aj vendi është fix për mu, është i qetë, asi? Knaqëm krejtë. On plak para vashë, djali i rivën se dalet, atë lodovate në për diski... Pushim, Bigi, pushim. I kam betem një pushim, njerëzit shkën halakaten mas shumë të pushim. Unë e respektoj atë fjallëm, pushim. Unë e thamë te i e m'plak, para koha ki, merë një gazet, një liber, dil aty lexosh, ko muzikë klasike ndigjo, relaksoj, qëtësoj të rumin, ndërsa unë e Mimoza, shkëm në Ibiza. Ne jena për Ibiza, ne jena për... Që ti pat kundër t'jena mara, se ti ishim bart njët me karakter. Para me do që kishim bë dhe eksplodojshim, total. Për ndë një projekt, 3 diçka 3? Thash, Pigi, ta dash përgjigje? Kismet. Nëse unë e mendova se veç për festivalet ishte me kismeti, thash mos kende një videoklip në një bashkëpunim për shku në festivalet duhet kesh edhe një projekt, se shko në festival me dur bosh. Mire ke, këtu e tha një lam në vend, apo në 18, po s'ka lidhje. Nëse, edhe që jemi, kështu që vazhdojmë bisedën tonë, po na i femë, na i sen. Bigi. Bigi. Vete thaj se serios jëm, kështu që... Dhe me ka jo është privatësi dhe tjatë. Privatësi edhe unë... Dashuria ime është vetëm me muzika. Po, ja nise muzika e projekti. E imi është violina, jo, klarineti është. Klarineti është dashuria ime pa. Apo violina, apo harmonika, nuk e di. Muzika, e dashuroj muzikan. Natyrat pëlqen? Po, Bigi. Skion? Jo. Sa merresh me sport? Notimin e kam shumë qef. Për çfarë shkesh në Kroaci? Përveç notimin, po. Edhe basketbollin e kam pat shumë qef, po tani ka fundit si o marrë. Po notimin e kam qef. Notimin. Në sport do më thëmë veç me notim. Sport tjetër nuk merresh. Ja. Sa sheh futboll? Shoh futboll, po këto ekipet ma, si me thonë, ma in. Realin, Barcelona, Atletico Madrid, shkëndia normal, po se po. Po foli për ekipet botnore, janë ato ma... Po lypi një farloj honorari nga klubi futbollistik Shkëndia, s'ka vend ku nuk lëvoj për ju, s'ka vend ku nuk bëj propagandë për ju. Kështu që çdo emision ju përmend. Po shkoj deri tek ekologisht dash të marr atisën teme. Si paguhen ato futbollistët edhe unë të paguhem. Po cilin ekip e mban? Realin e Madridit edhe Shkëndin, të përmendin. Këngëtari ti preferon? Këngëtari im preferum ka shumë, Bigi. Ka shumë se cili me atë vetën, me zhanrin e vetë, mund pëlqen se cili që e bën punën mirë. Kështu që për pop dallon që tërkush, për rock. Për pop, më mi kalzo ato klasiket e tua. Po ku e di për pop? Ka plot, shumë ka. Nuk do të kishe veçu askan. Mos të lodhi unë shumë ty këtu, shijoj këtë ajrin e bukur, këtë pamje të bukur. Në fund të emisionit do të ham një darkë të bukur. Po shtash, a ka mundësi unë të të puth njerë këtu? Sa desha të them, Bigo, sa desha të them. Edhe unë e një puthja ty. Qumë e shko kënda,